Pas tryezës festive të datës 25 djetor të Krishtlindjes e për para tryezës së bolshme të mbrëmjes së 31 djetorit, kemi vërtet shumë nevoj të dëgjojmë fjalet e nutricionistes. Edhe pse këtë herë me Hyrida Bashën nuk do t'japim ato regulat se qëfar nuk duhet të konsumojmë, por do t'ashtrojmë në një tjetër këndvështrim bisedën tonë. Qëfar nuk duhet t'i mungoj tryezës kra? Gjithçka e shishme të mirë që ju zonja do të përgatisni për familjen tuaj. Kënaqësi Bruna, në fakt dhjetori është muaj që i tundon të gjithë për konsum të ushqimit, për hir dhe të faktit që është një atmosferë festive dhe domosdoshmërisht jemi të drejtuar pas konsumit të ushqimit, por ka disa rregulla specifike ose ushqime të caktuara të cilat realisht nuk duhet të mungojnë në tryezën tonë, edhe pse duket sikur të gjitha i dim, ndonjëherë gabojmë në zgjedhjen e atyre që vendosim në tryezën tonë. Kështu që jam dua që ta prek këtë pjesë po patjetër, pa dashur. Në fakt krahas gjithë stresit që ka fund viti, çfarë do vendosim në tryezë etj. Me radhë, bëhet stres edhe mënyra se si duhet në cilën kohë të caktuar duhen vendosur gjërat. Sepse e dim shumë mirë që ne festat nuk i fillojmë në datën 25, fillojmë që në datën 6 dhjetor. Dikush mund të ketë ditëlindje, dikush mund të ketë një ceremoni tjetër familjare. Dhe patjetër që na përfshin atmosfera dhe vendosen shumë herët në tryezën e mezit të tavolinës në shtëpinë tonë, ato frutat e thara dhe të thata, ëmbëlsirat zakonisht bëjmë. Kështu që e rëndësishme është që të zgjidhim disa produkte të cilat nuk do të na vështirësojnë situatën shëndet shëndetësore gjatë festave po dhe pas kalimit të tyre. Kështu që un kam bërë një grumbullim, po themi të vogël të disa produkteve që janë posa të shëndetshme, por nga ana tjetër dhe të shijshme, sepse gjithë ideja që është që dhe të jenë të shijshme produktet që ne konsumojmë. Po të shikoni tryezën e kemi shumë të bukur sot, sepse kemi dy shtëpiza të vogla, të cilat përveç se do t'i mbushim në mënyrën më të shëndetshme dhe gjithë ideja e formatit është një shtëpi e shëndetshme, ideja është që mund ta kemi dhe një koncept dhurate këtë. Oh, një alternativë shkëlqyer për dhuratë. Një ndër dëshirat e mëdha është që të bëjmë dhurata të bukura, dhurata originale, por edhe dhurata që t'u shërbejnë personave të cilve po u shkon, sepse ne derdhim gjithë mendimin tonë në to dashurinë, por edhe përkushtimin për të sjellë diçka që qëndron në kohë. Është qëndron në kohë dhe nga ana tjetër është një vlerësim shumë i madh që i bëjmë dikujt sepse jemi duke i vlerësuar anën shëndetësore të gjës. Dhe dhurata me ushqime gjithmonë është një alternativë shumë e mirë që kurrë nuk del nga koha, pavarësisht se është fest ose jo. Një dhuratë e pajisur me produkte ushqimore të shëndetshme, organike dhe cilësore, unë mendoj që do ishte një dhuratë shumë e bukur. Dhe në fakt kam vendosur një shtëpizë të mbushur dhe një shtëpizë boshe. Pse kam bërë këtë? Sepse dua t'i jap disa ide për të kombinuar gjërat. Duke qenë që gjatë festave ne përgatisim sallatra të ndryshme, përgatisim kombinime me perime të ndryshme, shumë e rëndësishme është që të shtojmë ato salcat e shëndetshme. Dhe për këtë arsye ne Ranci ofron pafundësisht salcash, sikundër mund të jetë nëse un mund të ngrihem dhe ta shohim se si e kam mbushur shtëpizën e parë. Kam vendosur këtu për shembull, salsën e tartufit, e dim shumë mirë që kërpudhat neve i kemi një ndër ingredientët kryesorë të tavolinës, për hir dhe të gjithë mineraleve, vitaminave që përmbajnë, por edhe për hir të vlerave shëndetësore që përftojmë. Plus që janë pak kalorike. Ndërkohë që kjo është e përgatitur dhe kemi shumë fare të thjeshtë të ta hedhur në tryezën tonë, pra në një supë apo diku tjetër. Ndërkohë, kryesoria në gjitha festat janë ëmbëlsirat apo jo? Kështu që un kam përgatitur ose më mirë të them kam vendosur tek kjo dhuratë që do t'ja bëj dikujt shumë special për mua. Gjalpin e kikirikut, përveç se është një produkt proteinik shumë mirë, nga ana tjetër ka një aromë fantastike për të gjitha produktet e ëmbla që duam të krijojmë. Për të gjitha ato recetat e ëmbëlsirave që do të gatuajmë gjatë gjithë muajit, kemi përcjell ide edhe me Idën për receta nga më të ndryshmet, e kemi përfshirë gjithashtu edhe gjalpin e kikirikut. Ndërkohë, shumë e rëndësishme janë pasta. Do me thënë, gjithmonë kryojmë do një pjatë kryesori që është e pasur me makarona, me oriz, por qëfar është ndryshe në Neranzi? Ne, duke pasur me ratë gjithmonë çështjen e shëndetit, atëherë çfarë mund të bëjmë? Mund të marrim paketimin e makaronave të cilat janë me bazë bishtajash, pra jo makarona me brumin e zakonshëm të grurit, por me mjellin e grurit, por mund të marrim makaronat, orizin, ose produkte të tjera të cilat janë të bëra me bishtaja, pra me fasule, me bizele, ndoshta me kuinoa, me miell orizi e të tjera me radh. Pra, është një alternativë shumë e shëndetshme, ndërkohë që ne dhe kemi të preferuarën ton makaronat, është një alternativë që nuk na kushton shëndetin, sepse në fund të gjithë festave un klientët i pyes sa kile të kushtoj festa. Që kështu, për të mos e bërë un këtë pyetje, ideja e mirë është që të zgjedhim këto alternativa. Ndërkohë, Bruna,
Si që kam përmendur gjithmonë prezencën e domates së kuqe, sepse atë periudhë ne normalisht fillojmë edhe e teprojmë pak me pije, sado që mundohemi të rezervohemi në përmasat që u them, përgjithsisht. Edhe festa të ndryshme të ftuar nga njëra familje, nga një shtëpi në tjetër. Sakt, ideja është që sasia e antioksidantëve në këtë rast do të jetë shumë e lartë. Dhe për këtë arsye një alternativë e tillë, një kombinimi të tillë, do të ishte ideale. Patjetër pastaj është shumë e rëndësishme të ruajmë shëndetin e zorrës nëpërmjet probiotikëve dhe gjithmonë kemi përmendur që produktet e fermentuara janë shumë të rëndësishme dhe fatmirësisht në Iran përveç turshive klishe që janë të kastraveci, të lakrisë e kështu me radhë, ekzistojnë edhe shije specifike siç mund të jetë për shembull gingeri sushi i cili patjetër mund të përdoret edhe për ato zonja të cilat janë pak më të zgjedhura në menut që bëjnë. Kështu që kjo lloj alternative është shumë e mirë. Nëse dëshironi që ta përfshini në receta që jap një shije kaq origjinale por edhe të shëndetshme do të ishte një ide fantastike. Ndërkohë kemi lënë këtë shtëpizë mbosh që unë do ta dhuroj ty. Dhe nëse më lejon ta zgjedh unë se çfarë duhet ti të konsumosh. Unë po vendos disa produkte që me kënaqësi do kisha dashur që ti ti vendosin në tryezë dhe të na i tregoje pastaj që ti ke vendosur. Atëherë, në këtë Bruna unë do të kisha vendosur për ty, duke bërë llogarin gjithmonë të produkteve të shëndetshme dhe të gjithë pjesëve të organizmit të cilat ne dhe i prekëm disa ditë më parë, do të kisha vendosur kaperin. Pse kaperin? Nëse në kutinë e parë unë përmenda domatet me vajin, për hir antioksidantëve, te kaperi ndodhet quercetina dhe silici. Silici është një mineral, patjetër. Quercetina është një ingredient kimik i cili nëse kemi lexuar broshurën e manualit post-Covid, unë kam përmendur si një ndër antioksidantët më të fuqishëm, për arsye të faktit që ka aftësi të inhiboj prodhimin e viruseve. Dhe për këtë arsye unë përmend gjithmonë quercetinën dhe kaperin si një ndër produktet ushqimore që është shumë i rëndësishëm për hir të këtij antioksidanti që përmban dhe silicit që është një ndër elementët mineral që pak ndodhet në ushqime. Kështu që të bëftë mirë. Faleminderit. Tani ti do të thuash që në sallata të ndryshme, në sallata të ndryshme ndoshta kështu siç është ka një gamë të gjerë përdorimi në formimin e ndonjë salce sipas idesë dhe dëshirës tënde, kuptohet në bazë të rregullave të kombinimit që kemi folur te tema më parë. Por e di që do më kërkosh disa makarona sepse fëmijët gjithmonë i konsumojnë edhe patjetër që do të ishte ideale kjo lloj paketi, kjo lloj paketimi, i cili është me oriz, pra oriz, makarona, por të bëra nga orizi. Ose nga ana tjetër, do të kishim vendosur makaronat, edhe kjo është me oriz, por ka edhe alternativa të tjera të cilat janë me bizele, me thjerza, me soj, dhe janë një alternativë shumë mirë, ndërkohë që është dhe paketimi i vogël me yje, që fëmijët gjithmonë e dëshirojnë edhe më shumë për të bërë e bukur. Kështu që përveç asaj do të kisha dashur të shtoje pak pesto gjenoveze që nga ana tjetër përmbas borzilokun dhe dim shumë mirë që mineralet që ndodhin në këtë bim janë shumë të rëndësishme për organizmin ton dhe për të rregulluar digjestionin. Zakonisht ta përmbajnë dhe sasi të larta të limonit, kështu që vitamina C dhe vetë lëngu i limonit na ndihmon për të rritur përthithjen, por nga ana tjetër dhe për të ndihmuar tretjen në organizëm të këtyre produkteve. Kështu që një drejt ta bëra Bruna, gatisni shporta të dhura, kaq të këndshme dhe origjinale tek Neranzi, mendoni dhe kombinime të ndryshme dhe sa në ndihmë do të vini zonjave gjatë këtyre ditëve. U lehtëson jashtëzakonisht punën. Patjetër. E di që do ta doje një gotë verë të kuqe, kështu që unë nuk po ta prishej. Po marrim edhe një gotë verë të kuqe, e cila nëse i referohemi rregullave të mëparshëm duhet shoqëruar me pak piper të zi ose nëse shtojmë portokallin apo kanellën. Do më thuash po çfarë ëmbëlsire më hyrida? Unë do të kisha sugjeruar disa biskota integrale me gjalp lehtie, të cilat përveç se janë super të shijshme, kanë aftësi shumë të mira shëndetësore për hir të faktit që përmban sasi të acideve yndyrore esenciale që sikundër thamë përpara na ndihmojnë dhe për të përthitur vitaminën D të produkteve që e marrim. Kështu që përgjithsisht në biskota ne gjithmonë përdorim qumshin ose kosin për t'i përgatitur. Për këtë arsye vitamina D e qumshit dhe kosit hedhur në këto biskota do të përthiset fare mirë nga gjalpi i lehtisë. Ose patjetër nuk do të kisha lënë pa një çokoladë, nëse i referohemi gjithmonë çokoladave Valerhona të Neranzit, patjetër nuk bëjmë gabim sepse kemi kakao 70% cilësore dhe kokrat fine të përzgjedhura me shumë detaje dhe kujdes për të realizuar një çokoladë kaq cilësore sikundër një francez mund të bëj. Kështu që më duket se të përgëdhela shumë, megjithatë jam e detyruar të t'jap edhe pak fileto acugeje, të cilat përsëri janë super të shëndetshme për fëmijët, por nga ana tjetër dhe për ne të rriturit në një antipast që zakonisht duam të shoqërojmë ato gotën e verës. Kështu që në këtë rast nuk bëj fare gabim të ta vendose edhe këtë në shtëpizën tënde. Ishte edhe një ide shumë origjinale për të përgatitur edhe salca të ndryshme. Patjetër që po. Të pastave, të cilat tashmë i kemi të
pa numërta edhe kaq të larmishme në Ranzin, e kemi propozuar vazhdimisht edhe me ide në receta të ndryshme. Dhe për të rregulluar pak mikroflorën intestinale për ty Bruna, sepse po të ngarkoj pak si shumë, do ishte shumë mirë të përmendnim kumbullat e thata dhe fisht, të cilat përsëri kanë një lloj alternative të kombinuar, edhe fisht me bajame ose me arra ose kajsia, pra ka kombinime të ndryshme në mënyrë që të mund të kalojmë atë pasdites përpara televizionit ose një dark në të cilën nuk duam të konsumojmë shumë ushqim ose t'ua vendosim fëmijëve me vete gjatë ditëve që ndoshta kanë shkollë ose jo atë periudhë, varet nga cikli i shkollimit. Por nga ana tjetër mund të përmendet edhe çajrat Bruna, sepse vjen një moment që konsumi i ujit harrohet. Në dimër ne përgjithsisht nuk e kemi mendje shumë të konsumojmë sepse dhe etja nuk vjen si nevojë. Por në fakt duhet të pim ujë pa marrë sinjalin e etjes. Pa diskutim sepse po lam etjen të na komandoj, do të thotë që trupi ka filluar të dehidrohet. Që është mirë që të mos e lëm etjen të na kap, duke konsumuar çajra pa fund të një game shumë të gjerë që në Ranzi ka, po patjetër s'mund t'i sjellim dot të gjitha këtu. Çaji i jeshil e kam zgjedhur për vetëm arsye sepse çaji i jeshil përmban sasitë e larta të antioksidantëve. Pra çaji i jeshil edhe matcha përgjithsisht janë mbretërit e çajrave, le ta quajmë kështu, por gjithmonë me kushtin që të shoqërohen me vitaminën C, pra me lëngun e limonit ose me kanellën ose me pak mjalt manuka, të cilën ne kemi përmendur për vlerat fantastike shëndetësore që ka. Kështu që së bashku dhe me çaj, unë do të uroj festa të gëzuara edhe një tryezë super të shëndetshme që ti ke ofruar shtëpisë tënde. Unë të falenderoj jashtëzakonisht. Ky ishte një takim kaq i këndshëm, kaq original, me shumë informacione. Kjo duke treguar edhe zonjave një alternativë ndryshe për dhurata, por nëse dikujt i dhuroni një sport me ushqime të shëndetshme dhe me rregullat e kombinimit për to, besoj se keni ndikuar në stilin e jetesës. Dhe kjo është shumë e çmuar dhe shumë e vlefshme. Patjetër, dhe besoj është e veçantë si dhurata, nuk mendohemi për paketimin sepse kemi gati. Jemi përpara ndrimit të viteve. Do ta dëshiroja një urim për të gjithë shikuesit, shikueset që me kënaqësi e kanë pritur fjalën tënde gjatë gjithë këtyre muajve dhe takimeve që ne kemi patur në Vila 24. Në fakt kur vjen çështja tek urimet, gjithmonë të parin që urojmë është shëndeti, sepse nëse nuk e kemi një shëndet të mirë, nuk mund të lumturohemi dhe gëzohemi për asnjë lloj arritje apo gjë tjetër që kërkojmë. Kështu që mbi të gjitha, shëndet të mirë, dashamirësi, sepse kohëve të fundit ka filluar të mungojë pak, dashamirësi, shëndet edhe patjetër arritje profesionale dhe familjare. Gjithçka është rreth nesh, është familja. Pa atë nuk mundemi dot të krijojmë asnjë lloj shkalle tjetër të jetës tonë. Kështu që nëse i referojmë edhe një shkallë që unë gjithmonë kam qejf të përmend, është shëndeti, familja dhe arritjet profesionale dhe familjare. Patjetër e dashamirësia ndaj njëri tjetrit. Unë të falenderoj shumë për gjithë profesionalizmin që e ndan në çdo takim tonin dhe uroj më të mirat për ty edhe familjen tënde. Faleminderit. Do të takojmë me të njëjtën kënaqësi edhe në janar, do të jemi këtu për të përcjell informacione si gjithmonë. Patjetër. Faleminderit Frida. Faleminderit edhe ju që ishit në këtë takim të ditës së sotme. Mirupafshim.